qytetarë Dursa kanë uruar festën e Krishtlindjes. Me anë të kamerës së televizionit Adrianet, ata kanë shprehur urimet për Krishtlindje të gëzuara dhe të bardha. Me qëse me jepet të rasti, duhet të uroj gëzuar Krishtlindjet, të gjithë krishterve, por jo vetëm, të gjithë shqiptarve anë mban. Është një fest e gëzueshme, është një fest e shpresës, është një fest në të cilën ne që besojmë, mbështetimi fort, sepse vetë Perëndia erdhi midis njerëzve. Dhe kjo është gëzimi më i madh, është një gëzim që përcjell dashurinë, që përcjell shpresën, që përcjell mesazhin më të madh për njerëzimin, që nuk është i vetëm në këtë botë, edhe që i shpjegon sigurisht dhe i vërteton që Perëndia është dashuri, atë që ne besojmë. Dhe kjo është besimi më i madh dhe urimi më i mirë për gjithë njerëzit anë mban botës. Uroj gjithë besimtarëve shqiptarë dhe kudo që janë, gëzuar Krishtlindjet dhe paqen sa më shumë, lumturi, harmoni, jo urrëtie, por dashuri sa më shumë dhe Krishti i lindur më trofë në zemrat e gjithë njerëzve. Gëzuar Krishtlindjet, një vit i mbar për gjithë shqiptarët. Gëzuar të gjithëve, shëndet dhe gjithë të mirat o Zot, paqen sa më shumë. Gëzuar Krishtlindjet, morëm shumë dhurata, tu të kisha më herët bëm një kor të madh. Kënduam edhe unë këndova një këngë romanisht edhe një vjersh italisht. Stiau a sus rësare, ka otaj në mare, stiau a strălucește, și lumii vestește, și lumii vestește. Televizioni Adrianet shpreh urimet për të gjithë qytetarët e krishterë të Dursit, Krishtlindje të gëzuara.